Rruga është e pa asfaltuar. Sistemi I kanalizimit mungon, kurse ujë ka vetëm në puse. Me mungesën e këtyre kushteve elementare për jetesë, përballen çdo ditë banorët e disa lagjeve në fshatin Llopa të Kumanovës. Sidomos që lagja jonë ka problem mas shumëti me rrugë edhe kanalizim. Kanalizim nuk kemi, sidomos prej kësaj urës që është, janë me siguri 80 shpina tonë të kanalizim. Problemi e rrugës, kanalizimit, këta janë mas problemet majet. Se është të lëtë kanalizim? Nuk është të qëllë dhe që janë këtë cejvat kresor që të mund këtë rekën këtu shë dukët. Ndonë se ndodhet vetëm 5 km nga qendra e Kumanovës, në këtë lagje ku ndërmon erë e rëndë, përshkak se ujrat e zeza derdhe në lumën e fshatit. Kjo gjë, si pas banorove, kërkon zgjidhje të shpejtë, sidomos tani në kohën e pandemisë, ku rritet rreziku për shëndetin e tyre. Kanalizimin e qesin në rekë këtu, se s'kan, masi s'kan kanalizim në rekë e derdhe, ato ujrat e zeza në rekë e derdhe. Kjo, ajo smuget këtë për që sa janë të ardhëm, që të... që të gripe, që të pandemija, që të... 5 km e vojët gratë të Kumanova, znaqë ja nemamo joshte një asfalta, një kanalizacijo. Ne ka këve put, katastrofa. To e najbit, në vdeka shë treba dhe se zëvërshë. Banorët janë të detyruar të sigurojnë ujë nga puset, ndërsa në fshat thuaj se çdo ditë ka ndërprerje të rrymës elektrike. Ujën më kemi me hidropora, ujë nuk është I pastër, ujë është katastrofë, nuk kemi të lidhë me usjellë. Na kanë premtu për rrugë, që me na ndreqën, mirë, së kanë ndreqë kur gjopë, prej urës të nuk ka kur gjë të regullu me që. Me rrimë, shpesh, në ndalët rrima, shpesh nuk kemi rrimë. Në kemi pasë e probleme, në u kanë djegën, do hidropora në u kanë djegën, në u kanë djegën kaloriferët të televizorës në kanë djegën. Premtimet parazgjedhore për zgjidhjen e këtyre problemeve nuk kanë munguar as në këtë lagje, por gjendja mbetet e pandryshuar prej shumë vitesh. Banorët thonë se harrohen nga politikanët sa po të përfundojnë zgjedhjet. Pa znaš I što ovdje kakat je dojde v izbori svi to obećam nešto, a u stvari ništo ne se ostvari. Tako da, što ti vikam, samo glasovi kad je se sobirav, tak se dojde, ej, za ovoga, za onoga, će napravimo ovo, će napravimo ovo, ovo će se napravi, ono će se napravi, u stvari, ništa ne se pravi. Banorët kërkojnë zgjidhjen e këtyre problemeve dhe asfaltimin e rrugës, para sinës së dimrit. Ata sqarojnë se për shkak të rreshjeve dhe baltës që krijohet, rruga bëhet e pakalueshme. Katastrofë është, kur vjere shi, mlidhë të ujë këtu, se e për pasur, e ka del në tonë, i... Po, ka dalë, tash ka dalë, bërë që I shivi kura para një kohë, ka dalë dhe në tonë shkoj bërë, a tjetëra rekë, dhe në përshpija që I ka hinë në tyne.